afro finales se kur më parë. X-Factor Albania vjen rrugtimin duke shkuar bashkë me një pjesë të konkurenteve drejt gjysmë finales. Vetëm 4 prej tyre do të mund të shijojnë magjinë e natës gjysmë finale. Ndërsa drejt faktorit X, mbetet për të parë se kush do të shkojë në netët në vijim. Gjatë provave në skenë, aty ku ata u rritën profesionalisht duke mësuar çdo ditë diçka të re, disa nga konkurrentët e mbetur në garë ne kanë treguar se si e shohin ata rrugtimin e tyre, por edhe të njëri tjetrit drejt gjysmës finales. Gjysmë finale mendoj se ka shumë shanse të shkoj Anisa, Alisi, Jetmiri dhe ose unë, ose The Chemicals. Mendoj se këtë javë largohet ose unë dhe Niki, ose The Chemicals. Kemi qenë gjithë shumë të fortë edhe se cilë kemi qenë zhanëri ndryshëm, kemi qenë të gjithë specifik, unik, por nuk e prisja të ngelion. Unë mendoj që mund të jenë pjesë e gjysmë finales edhe tre emrat të tjerë mund të jenë Alice, The Chemicals, Anisa. Mund të iki Niki me Kleancën, nuk jam e sigurt. Në gjysmë finale besoj do shkojmë unë, Alisi, Jet dhe Kleanca. Mendoj se i këtë Anisa dhe Chemicals për shkak të këngëve, dhe se nuk janë në nivelin e katët të tjereve që jemi pjesë e konkurimit. E se i takon mbrëmjes që lan pas përfundimisht nga gara X-Factor Albania u larguan Anisa dhe Chemicals, ndërsa në gjysmë finale shkuan Kleanca, Jet, Alice dhe Niki.